Përshëndetje Lab, mirëserdhe, sa mirë. E ke vënë maskën, dorzat? Për ndryshe, je musafiri I parë gjatë kohës së pandemisë, sepse kemi zbatuar rregullat edhe musafirët edhe ne. Jo rastësisht, po të ndalin këtë kënd. E di që në korridor nuk ka shumë dritë të mirë, po ne si familje zakonisht kur shkojmë dikon ose kalojmë vitin mirë, e vendosim nga një foto. Këtë vit nuk e di çfarë foto do të vendosim, sepse viti nuk është se filloi shumë mirë. Po ta shohim deri çysh po përfundon. Për ndryshe edhe kam kaluar ndonjëherë kur kam gjatë kohës së pandemisë, jam dalë shpesh në korridor dhe I kam shikuar fëmijët sa shpejt janë rrit. Për shembull Norikun këtë foto e adhuroj shumë. Mandej Darseu këtu kur ka qenë 3 vjeçar. E kemi festu ditë lindje në bregdetin e Shqipërisë, për ndryshe në këtë vit, Darseu, në këtë kohë pandemie, I festoj ditë lindje në 12. Shkojmë kuzhinë, aty ku unë e kaloj pjesën e kohës matë madhe. Ky është Noriku, djali jam I vogël. 8 vjeqar, Norik, përshëndetje mam. Përshëndetje. Noriku është në klasë të dytë. Është shumë I rregullt. Nuk e keni idenë se çdo mëngjes qohet e rregullon shtratin, veshët, edhe ulet këtu e prap mësimin me padurim. Mendoj që është gjëja më e bukur që Ministria e Arsimit e ka bërë për fëmijët, sepse fëmijët fillun kalun në monotoni, po në momentin që filloi mësimi online, këta e pritën shumë mirë. Kemi pritë edhe ne prindrit, edhe pse po kemi shumë obligime. Unë bëj detyra me Norikun bashkë, I fotografojmë, ja qojmë mësuesës dhe me padurim presim përgjigjen e mësuesës, a I kemi bo mirë apo jo. Për ndryshe është dashuria e mamit. Edhe më jep komplimente shumë, kjo ma zbukuron ditën mu. Kuzhina, ku ju vetëm unë, po besoj që shumica e nanave dhe familjarve kalojnë kohën dhe pjesën më të madhe të kohës. Edhe këtë kohë pandemie, ne kemi kalu pjesën më të madhe këtu. Zakonisht Iliri, buri jem, përgatitet mëngjesin, sepse unë jem pak ma shumë gjumashin, për qenë me flekë mëngjes ma shumë, edhe I gjithë mund kujdeset për mëngjesin, unë kujdesna për drekën, ndo njerë edhe gjyshja e Norikut. Norikut I pëlqen me ndymu mamit, kur unë e bëj një mbëlsir me karot, Darseut I pëlqen me bo ma finca, edhe I pëlqen kur unë e bëj një gjel, gulashin, e kemi të preferuar. Lab, apo dën ujësën për dupak, Për ndryshe, si çdo nan, jë mundu me u shqy shëndetshëm, unë edhe pjesën tjetër, kur kam angazhime në teatr, mundona me u zgju ma erët, me pregadit, mi u lonë gjithë shka gati, gëzuar. Edhe mendoj se është gjë më e rëndësishme kur fëmijët u shqyen shëndetshëm, nana është ma e lumtur në botë. Unë tash po du me të tregu, për gjonat pozitive që I kemi kalu në pandemi. Nuk po du me folë kur gjo negative, sepse ka diçka negative, po nuk ka shumë. Mendoj se ne si popull kemi kalu edhe momente dhe matë vështira. Lufta është ka qenë diçka e tmerrshme. Pastaj unë jam gjenerat që e kom përjetu dhe orën policore, do thot para luftës, luftën, gjona shumë të vështira. Besa dhe politika është diçka që po vazhdon me na preokupu çdo ditë dhe me na lodh, me na mërzit. Po, unë jë mundu bashkë me Ilirin dhe me fëmit me organizu këtë kohë dhe me kalu momentet më të bukra. Kemi kujtu momente shumë të mira, për shembull kemi lëshu kasetën e dasmës edhe kemi të regu fëmive që shne jena martu. Kemi qesh, kemi qajt, sepse kemi familjarë të cilës sot nuk jetojnë. Kemi realizu lojnat të ndryshme, ku ne I kemi kuptu fëmijët se qëfar ata dëshirojnë dhe qëfar nuk dëshirojnë. Për shembull, kemi bo lista të pyetjeve, derin 10 pyetje, dhe ata na I kanë bo neve, na ja kemi bo atyne, edhe kemi kuptu qka ata dëshirojnë, qka nuk dëshirojnë, qysh neve na shohin. Pastaj na kam bupyt video mu edhe Ilirit, se si e kemi njohë njoni tjetrin, që ka pëlqej më shumë tek njoni tjetrin. Do thot, gjatë kretë kohë se pandemis,
ne edhe kemi njof ma shumë njëni tjetrin, kemi reflektu, kemi sjell dashuri tek njëni tjetrin. Pat mirësish nuk o thy asni bot. Për ndryshe, gjatë kësaj kohë, muajin e parë kam kalu shumë të lexu. I kom ble një kohë librat, nuk kom pas shumë kohë me lexu për shkak të aktiviteteve në teatr, sepse kur puna në teatr, gjithmonë duhesh më marrë me tekstin, me karakterin. Edhe muajin e parë kam kalu të lexu, jam knaq të lexu. Kom përgatit diçka në kuzhinë, jam marrë me fëmijët, po pjesën më të madhe të kohës e kam kalu në dhomë të gjumit edhe kam lexu. Pastaj e kam realizu një video, të cilën e kam postu në Facebook, mandej e kam marrë edhe Kult Plusi. Ka qenë një personazh, mund shpesh herë jarë këtoj fëmijët, nuk është vetëm ko pandemie, por edhe ndonjëherë kur i shoh që ata nuk janë në humor të mirë, unë i marrë edhe e jarë këtoj. I kam disa kukulla të cilat i kam ble në Amerikë. Edhe për shembull kjo është gjana imi. Edhe kur unë e kam bo videon, shumë njerëz nuk e kanë ditë që jam unë. E sepse ti jesh aktore, ki edhe aftësi për me ndru pak zërin. Për shëndetje, unë jam gjana imi. Labi, si e, je mirë? Si ke kaluar në këto ditë pandemie? Si të fundi pandemisë? Unë me zi pres të shkoj në shtëpi të pleqve, ti takoj pleqet, besa të takoj edhe shoqën time të dashur, të cilën më ka marrë mali shumë për të. Miru pafshim, Labi, do vi një ditë dhe do pi kafe me ty. Që shumë shika në Riko. Në Rik. Për ndryshë është dhe Lola, një vajzë lazdrane, e cila shpesh herë i ka arktu Ilirin edhe dy fëmijë gjatë kohës së pandemisë. Lola fol pak si Prishtina likët. Në katru anu, muami, në katru anu. Lola, qukno, qukno, qukno. Oj, mam, nuk di me knu. E janë njësa me knu. Muami nuk di me knu. O shumë, nuk ka marrë muali me pi kafe. Shumë. Ty lab, atë ka marrë muali me pi kafe. Kur po më thirë një ditë atë në studio me pi kafe bashkë. Edhe me fol pak për këto këngëtarët VIP të Kosovës. Miru pafshim. E këto, për ndryshe kemi lujt edhe lojnat të ndryshme. Loja favorite në Rikut ka qenë me letra, që në pas kanë shpërndohet dhe këtë pak në bëmë. Në herë ndo një gjoker kështu e kemi futur për funi këmbës. Monopoli, kemi bo lojnat të ndryshme, edukat fizike, sepse unë jëm adhuruse e gjimit, nuk kam arrit me shku gjithë dhe të thotë unë ndërprej gjithë gjë, edhe kam ushtru në dhonë. Për ndryshe, kur filloj me u regullu koha, si tash, e kam shfrydzu balkonin me ushtru, sepse fmit edhe gjatë krejtë kohës kanë qenë shumë të angazhun. O me mësim, o në zëmë kurset anglishtës, edhe për mësmi pengu në Rikus, sepse kjo nuk dëshëra me qëndru në dhomë kur ka mësim, unë kom dojnë balkon edhe kom ushtru. Për ndryshe, jo me dhe adhuru se luleve, si në naime, kom bjell edhe domate, speca, ku i dirë, në shta dalë edhe shes ka pak, shtë fitoj dhe dinare. Edhe, po, i kom ble pajisjet e gjimit, dhe të kom ushtru këtu, e kom shtrik këtu, edhe pse balkoni nuk është shumë i madhë. Mandej i kom marrë edhe tegat, se 2 kilë që është pak për mu, 4, për e tash do të vazhdoj edhe i kom bo ushtrimet, dhe ju kom thonë fëmijëve, shikon e mamin, hajde i mi shty cili ka bo muskuj pak ma shumë. Për ndryshe, Darseu gjithmonë më ka shiku, ja, tani që është më shikon prej dhomës dë vetë, po shkojmë edhe për vizitojmë pak Darseun. Më thotë kjo dhoma e Darseut edhe në Rikut. Kjo është Darseu. Unë jam shumë e knaqën me Darseun. Jo pëse është djalim, se normal gjdo nën lavdon fëmine e saj, po Darseu është shumë inteligent. I Darseu është në klasë të 6, vetë i ka bo detyrat, vetë i ka dërgu temës i mdhënst. Për ndryshe,
Ky vend nuk është që më vjen mu shpesh me ullë, zakonisht në mbrëmje, kur këta flejnë, unë kam punu pak në temën e magistraturës, sepse shpresoj që këtë vit do t'a përfundoj. Për ndryshe dhe kemi lujt, lojen bashkë, që shka qenë loja që vizat e shumë bashkë? Që të shkirës? Online është një loj, do thot janë tri fjallë, varsisht cilën ti e zgjidh, do është me bo vizatimin edhe me ditë cili objekt është, edhe me fitu poena. Kemi këndu ka pak bashkë, në zakonisht krejt kohën këndojnë shpit, po ndonjëherë këta më thujnë, oj, mam, bre, pse po këndon krejt kohën, edhe na po dojna me dëgju muzikën tonë, kështë që... Mendoj që ka qenë periudhe bukur, po vazhdojnë të jetë, po shpresoj që kjo pandemi të përfundoj me këto viktima sa janë, jo të rritët numri i viktimave. Mendoj që Ministria e Shëndetësisë, Ministria e Arsimit, policët kanë bërë një punë të mrekullueshme, faleminderit shumë, sepse ata kanë qenë më të rrezikuar, jo na që kemi nejtë në shpe dhe në një formë jemi kënaqë me antarët e familjes. Kështu lab, me që sot është data 31 dhe Iliri e ka sot ditë lindjen, na përja festojmë për mes juve. Darse, Norik, hajde mam, hajde shpirtin, hajde. Shumurime për ty, shumurime për ty, shumurime për babin, shumurime për ty. Të dojmë shumë, Ilir. Të dua, babë, të dua. Pra, ishit me mu Vjosa Abazin, me profesion aktore, gazetare. Po shpresoj që keni kalu momentet mira, po shpresoj që nuk ju ka mërzit me muhabet koti dhe me familjen time të vogël. Ju përshëndes edhe njerë dhe shëndet e gjithat mirat.